Parem të dukshem në këtë aspekt. Janë disa pika të këtij raporti për të cilat do të flasim në ndërkohë, po pse këto statistika nuk janë të kënaqshme, zoti Blakaj? Ku është problemi, pse është e vështirë pastaj të gjykohen? Ne jemi një organizatë e cila në mënyrë sistematike monitoron gjykimet për krime lufte që ndodhin në Kosovë. Realisht i monitorojmë edhe seancat gjyqësore para dhomave të specializuara dhe në të kaluamen e kemi monitoru punën e Tribunalit Penal Ndërkombëtar për Ish Jugosllavi. Me qenë se e kemi monitoru çdo seancë gjyqësore në këto procese dhe kemi mbledhur dhonat dhe kemi kriju një arkiv të kompletuar sa i përket tyre rasteve, tani po e përmendit që gjatë këtyre viteve, pra nga viti 2000 deri me tani, nga gjitha këto gjykata, deri me tani, janë dënuar me akgjykimet plotfuqishme vetëm 72 persona për krime lufte të kryera në Kosovë. Dhe kjo të regon mjaftushëm, nuk dokument tjetër se sa pak viktimat, familjarët e viktimave kanë pa drejtësi. Pra është... Minimalisht. Nëse krahasojmë numrin e viktimave. Po pra. Dhe kur folim për numrin e viktimave, ne folim vetëm për të vrarë dhe gjdukurit, mirë për ka edhe qindra mira viktima tjera, cilët kanë qenë subjekt i kesh trajtimeve, trajtimit jo human, viktimat e dhunë seksuale, kështu më radhë. Te viktimat e dhunë seksuale është vetëm një person i cili po gjykohet? Po, në fakt, ka pas në tri procese gjyqësore para gjykatave këtu, është trajtu një ndër pikat e akt akuzës kanë qenë edhe përdhunimi si krim lufte, mirë po deri me tani vetëm në njërin për këtyre rasteve dhe atë në shkallë të parë, pra nuk ka një akgjykim përfundimtar, është dënu i akuzuari. Pra, mund themi që kjo është zhgënjyse, jo vetëm për viktimat e këtyre rasteve, mirë po edhe për neve si shoqëri. Pastaj, kur marrim parasysh që agresori në Kosovë ishte shteti serb, sa e vështirëson ndjekjen penale të kryezve të veprave në këtë rast të krimeve të luftës, fakti që nuk ka bashkëpunim juridik me Serbinë, zoti Blakaj? Kanë vite me radhë që ne, kure publikojmë raportin tonë, sëpse kërë raport publikohet në gjithdo vit, pra është tashmon në njërë tradicionale e publikojmë raportin. Ne kemi evidentuar si një ndër problemet kryesore në pra barjerën kryesore në procedimin në lëndëve për krime lufte është kjo mungesa e bashkëpunimit në mes prokurive speciale për krime lufte të Kosovës dhe Serbisë. Në fakt, ju e përmend që shumica e krimeve në Kosovë janë kryer nga pjestarë të forcave serbe dhe asë pothuaj se asë një nga ta nuk gjendet në Kosovë. Që të thotë që ata jënë jashtë rrezës e veprimit të organeve të ndjekjes dhe hetimit Kosovës. Përderisa situata ashtu, përderisa nuk ka një bashkëpunim në mes prokurive të Kosovës dhe të Serbisë, ata jetojnë jetën qëtë kudo në Serbi dhe janë imun ndaj ndjekjes penale.